Për të tretin vit me radhë, botuesit, shkrimtarë dhe studuesit shqiptar do të jenë pjesë e një prej panajirëve më prestigjioz europian, si kundër njëhet panajiri librit në Leipzig të Gjermanisë, i dyti për nga madhësia dhe rëndësia pas atit të Frankfurtit. Më 14 mars, 5 botues shqiptar, 5 shkrimtar, 3 studues dhe një kuartet instrumentistësh nga Shqipëria do të jenë pjesë e panajirit të Leipzigut ku takohen autor, përkthyes, agjent të shkrimtarëve dhe shtëpi botuese nga e gjithë bota. Përveç diturisë, është ombra, është onufri, është nerajta edhe argeta. Kemi autor Elena Kadaren, kemi Agron Tufën, kemi Lindit Arapin, Ermir Nikën dhe Romeo Çollakun. Janë emrat të njohur të prozës dhe të poezisë shqiptare. Janë të gjithë këta të botuar, jo vetëm Shqipëri, po edhe jashtë. Janë edhe me përvoja të pasura të bashkëpunimit me kulturat e tjera. Botuesi Petri Tymeri, kryetari i Shoqatës së Botuesve Shqiptar, tregon se fal panajirit të Leipzigut, shkrimtarët shqiptar do të kenë mundësinë të krijojnë njohje dhe lidhje me botuese përkthyes nga mbar bota, ndërkohë që botuesit shqiptar do të paraqiten me botime në shqip, anglisht dhe gjermanisht. Ka një interes veçantë për autorët. Është një mundësi shumë e mirë që aty të takohen në shtëpi botuese, që janë të gjitha të pranishme aty, që marrin pjesë në këto aktivitete, aty takohen agjentët letrar. Pra, interesi komercial që do të flasim për komercial është për autorët këtu. Sepse në fund fundit ne kemi vite që po punojmë të gjithë bashk që autorët tanë të botohen dhe gjuhë tjera, të përkthehen dhe gjuhë tjera. Vitin e kaluar 70 shkrimtar nga 11 vende të Europës juglindore u prezantuan në këtë eveniment ku përgjat 4 ditëve të organizimit të tij janë organizuar mbi 400 aktivitete të ndryshme. Edicioni si vjetëshëm i panajirit ndërkombëtar të Leipzigut do të zhvillohet nga 14 deri më 17 mars, ndërkohë që botuesi Ymeri pohon se do të jetë pikërisht kuarteti nga Shqipëria, i cili ka për të mbyllur këtë aktivitet duke organizuar shfaqjen e fundit të panajirit.